Gruaja 106 vjeçare rrëfen sekretin e jetë gjatësis. Madeline Day është një grua 106 vjeçe, e cila nuk ka patur kur një takim dashurie dhe ka jetuar në mënyrë të pavarur deri në moshën 103 vjeç. Sipas të përditshmes britanike, ajo lindi më 28 prill të vitit 1912 në Angli. Punoi gjatë gjithë jetës së saj si libralidhse dhe për herë të parë në pub vajti në moshën 90 vjeçare për ditëlindjen e saj. Ajo garanton se të mos kesh të dashur është sekreti i jetëgjatësisë së saj. Ajo ka shpjeguar se sekreti për të jetuar kaq gjatë është evitosh stresin që sjell martesa dhe lidhjet e dashurisë. Sipas mbesës së saj, Diana, e cila është 80 vjeç, një shembull i mirë i formës fizike të shkëlqyer të tezës, është rasti kur Madeline ishte 103 vjeç. Ajo i kërkoi mbesës së saj të ndronte perdet e një dhome. Diana ju përgjigj se do ta bënte një gjë të tillë ditën e nesërme. Kur u kthye të nesërmen, tezja e saj i kishte sistemuar tashmë dhe përfundoi duke ngrënë një vakt ekuilibruar nga ajo. Diana thot gjithashtu se sa herë pyesin tezën për marrëdhëniet e saj, ajo përgjigjet: "Nuk kam patur kur një të tillë, ja përse jam kaq vjeç tani." Kjo grua ecën pa nevojën në një shkopi mbajtës dhe shumë e pavarur.